Edi Paloka dhe Flamur Noka janë përjashtuar nga punimet e kuvendit të Shqipërisë respektivisht me 5 dhe 10 ditë. Vendimi është marrë nga biroja e kuvendit pas incidenteve të ndodhura seancën parlamentare të sejmit të së kaluar. Nën kryetari i kuvendit Edmond Spahu e quan këtë vendim arbitrar, pasi biroja tashmë është kthyer sipas tij në një mekanizëm votash që plotson dëshirat e Partisë Socialiste, ndërsa deputeti i Partisë Socialiste Taulan Balla tha se antarët e byros u treguan dorëlëshuar pasi dënimi duhet ishte më i ashpër. Byroja në raste të tilla është kthyer në plotësuesen e tekave të Partisë Socialiste nëpërmjet grupit parlamentar të PS-s, nëpërmjet mekanizmit votës. Dorëlëshuar në vendimarrjen që i takon byros, sepse vendimi është 10 ditë, ashtu sikurse është edhe në rastin e deputetit Noka. Dhe u mori vendim për përjashtimin nga seanca plenare dhe komisionet për 5 ditë. Duke komentuar edhe për sjelljen e palëve në seancën parlamentare, të dy përfaqësuesit e partive akuzuan njëri tjetrin se përpiqen të bllokojnë punimet normale në kuvend. Të heqin dorë nga praktika të tilla që nëpërmjet fjalës 2-3 apo më shumë ministrave të pengojnë opozitën që të shprehë opinionin e saj për çështjet që shqyrtohen në seancën plenare. Ka një prirje të deputetëve të Partisë Demokratike dhe drejtuesve të grupit parlamentar që të dëmtojnë imazhin e punës parlamentare. Byroja e Kuvendit u mblodh me kërkesat e deputetëve socialistë pas konfliktit fizik të ndodhur mes deputetit Edi Paloka dhe ministrit Ilir Beqa.